Task Force-a vendore anti-cannabis në Shkodër ka zhvilluar këtë ditë një takim lidhur me parandalimin, goditjen dhe shkatërimin e kultivimit të kanabisit. Në fjalën e saj, prefekti i qarkut Shkodër Melinda Ngoni tha se problemi mbeten shtëpitë e barit në grupet kriminale, ndërsa dha shifra për raste goditura të kultivimit të bimëve narkotike. Gjatë vitit kalum nga kontrollet e ushtruara janë evidentuar 102 raste të kultivimit. Vitin që jemi 191 raste të kultivimit të bimëve narkotike. Por që krahasuar me një vit më parë, kemi më shumë rrënjë të mbjellura. 18.7% i përkasin territorit të bashkisë Shkodër, 10.5% i përkasin territorit të Vaudejës, 6.6% territorit bashkisë Malcie Madhe dhe 1.2% territorit bashkisë Fusharës, 1% i përket territorit të bashkisë Pukë. Janë referuar në prokurori 111 persona. Individ dhe grupe kriminale bëjnë përpjekje përgjetjen e rrugëve të mundshme të kultivimit të bimëve narkotike, si që janë ato të ashtu quajtorat shtëpi bari. Ndërsa Ervin Hodaj, drejtori i drejtorisë vendore të policisë Shkodër, bëri me dije se këtë vit janë ndaluar 30 shpërndarës narkotike, ndërsa gjatë vitit kaluar janë proceduar penalisht 7 inspektorë të shërbimit pijor dhe 16 punonjës të OSHE-s, sipas si territorit vështirë të Uagjinit dhe mos kontrolli dur nga institucionet e tjera bën që ky fenomen të jetë më vështirë në këtë zonë. Që nga fillimi i vitit kemi kapur e proceduar penalisht 30 shpërndarës narkotike, ose paraqësisht një në 2 ditë. Mosha mesatare është 22 vjeç. Dhe më i riu është vetëm 15. Sigurisht ta do të marrin dënimin që do t'japi drejtësia dhe me shumë mundësi një pjesë e tyre do të kthehen përsëri rrugës dhe ne do bëjmë përsëri punën tonë. U mund të them se janë proceduar penalisht dhe 7 inspektorë të shërbimit pujor, 9 kryeplej të fshatrave dhe 16 punojnës të OSHE-s. Besoj territori vështirë i asaj zone, por mbase edhe mos kontrolli duhur nga institucionet e tjera që kanë përgjegjësi, jo vetëm të policisë shtetit, por edhe agjensitë të tjera e bën që ky fenomen të jetë më i shpeshtë edhe më i vështirë në zonën e Dukagjinit. Në takim u kërkua që edhe komunitetet të mos jenë indiferent ndaj këtij fenomeni ku sensibilizimi të fillojë nga shkollat.